Gjukata administrative e tiranës ka pranuar pa di në kreu të grupit parlamentarë demokratet të mëndës paho, duke urdhëruar kuvëndin të paguaj pagat e nëntë muajve me një vlerë totale, 764.000 mil lek. Report të ka siguruar ekskluzivisht vendimin e gjukatas administrative ku zotis paho, i është një ure drejta për të përfituar këtë dëmë për periudhen, një i shtati 2014 në një i pari 2015, si dhe për periudhen një i dyti deri në 1.6.2017, po përse undalua paga e Zotit Spaho dhe ju drejtua gjykatës. Si pas vendimit të siguruar nga reportëve, gjithë shka lidhet me vendimin politik të opozitës për të bojkotuar parlamentin në periudhën korrik djetor 2014, pas përplasjes e deputetit Gen Strazimiri me deputetin Arben Ndoka, si dhe për bojkotin e dytë për periudhën shkur 2017, bojkoti lidhur me përplasjet politike për reformën sjedhore. Filimisht, kreu i grupit parlamentar demokrati ka dërguar një shkresë së kuvëndi ku i ka kërkuar kretari të kuvëndit, trajtimin financiar të deputetve të opozitës parlamentare për periudhën e bëjkotit, me arsuetimin se mungesat nuk kanë qënë individuale për deputetet, por si një vendim politik i grupit parlamentar. Sekretari për shumë i përgjithë i kuvëndit të Republikës së Shqipëris, i ka këthyër përgjithje kretari të grupit parlamentar të partiz demokratike, se kërkesa për trajtimin financiar të deputetve të opozitës nuk mund të pranohet pasi ndalesat në pak dhe përfitimet e tjera financiare ndaj deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë bërë në përputhje me ligjin 8550 datë 18.11.1999 të statusi i deputetit. Si pas argumentave të gjyshtarit Emiliano Rulli, të siguruar nga report të vë rezulton se mungesa e deputetit spaho në kuvëndë në këtë periudë, kanë qënë konform vendimit të grupit parlamentarë dhe së përbën shkakë për ndalimin e pagës. Gjukata vlerëson se në kuptim të statusit kushtetues të deputetit dhe ushtrimit të mandatit parlamentar dhe kjo vendimarje dhe qëndrim politiki një grupi parlamentar është në një mënyrë të ushtrimit të aktivitetit parlamentar. Për jedhoj, nuk mundet të konkludohet në këto raste se deputeti i cilive pronë si pas vendimit të grupit parlamentar, ku a i bën pjes të konsiderohet si kur po mungon në mënyrë të pa në pun dhe përpasoj nuk po ushtron mandatin e deputetit në kullështim me detyrimet e ti kushtetuese dhe ligjore, byllë arsuetimin e kësaj vendimarje, gjyshtari rullim.